Pyetja juaj, që dronë kryesisht zoti Peka në diçka, është proporcionale veprimi opozitës ndaj në kupteve të veprimit të një bande, tashmë, që nuk është një bande thjesht, por është apo ajo lule lakrës, pushtetin që thot Brehti në dramën e tij. Punjë si në kruj dhe me dhunë të gjithë aparatit të pushtetit ekzekutiv për manipulim e zgjedhje. Prandaj, kërkojt një ndryshim, por nuk e shikoj fakti që opozita nuk prodhon. Opozita e vërtetë, e pa blefme, opozita e partitë demokratike të ri themeluar dhe partia i ri në frontin e tyre të bashkë kanë bërë një punë kolosale. Po a është e mjaftueshme kjo? Pse s'është e mjaftueshme? Pastaj sepse kjo bandë me gjithë këto përfitime politike që nga krijimi i kanabisit politik, të cilën e vuri për të marrë të ardhura, për t'i përdorur për lobim dhe për të shtypur këtë popull. E dyta, për krijimin e një sistemi putines, vërtet s'ka demokrati, por ka një regjim tashmë si të Putinit, kur zgjedhjet para pregatiten, miren dhe fitohen nga autokrati radhës, prandaj mos kemi asnjë iluzion. Dhe unë jam plotësisht dakord që opozita jo vetëm që ka bërë punën e saj shumë të mirë, por këtu është e pamjaftueshme. Këtu kërkohet një opozit tjetër që tjetër proporcionalisht të i përkrahet jo një regjimi demokratik, jo brenda kushteve të njëjta të Romës, të lojës, po një bande që ka kapur dhe ka vjedhur pushtetin në Shqipëri. Prandaj kjo është një nga pikat që nuk duhet na bëjë neve të na krijojë asnjë kompleks. Unë jam dakord dhe mbështetim ambasadorëve. Zoti Berisha ashtu edhe dy ambasadorët e fundit shumazë, dy ambasadorët e fundit anglisë kanë qenë në mbështetje të regjimit. Zjarr. No, ka e thot, dy ambasadorët e fundit të Shëbas kanë qenë në mbështetje të regjimit të flakë. Edhe dy britanikët. Tani po them një gjë tjetër. Që në mbështetje të lako shtetit. Një gjë shumë pozitive. Po, jo kanë qenë, po kanë qenë element për arsye sepse e kemi shpeguar dhe njerë Amerika në mungesë të një strategjie për Ballkanin, jo vetëm për Shqipërinë, ju ka dhënë mundësi Sorosianëve, njerëzve dhe administratës së mesme, burokratike, që të punojnë në funksion të atyre skenarve që ka dashur Alex Soros dhe tjerë për një Ballkan të hapur o një Ballkan në dhijat të pastra etnike. Tani, a është kjo gjë se duhet t'japim edhe popullit diçka që tjetë që gjërat do ndryshojnë? Unë mendoj që ka arritur një pikë kritike që vetë Amerika do ta ketë shumë vështirë të përkrajë këtë bandë, ambasador, kërkoj ndjes, por duke qenë se jeni në paktit ish diplomat.